këtë dështu në emisionin prive mund të ndiqni. Përsëritet historia në Dancing with the Stars. Shihemi të shtunën, kena me folë për Dancing with the Stars. Cilët këngëtarë rëmbyen miliona klikime në YouTube, por mbetën anonim për publikun. Pas suksesit në Tiranë, femra tje premierën edhe në Prishtinë. Kinematografi për balonin dot. Po të kishte shtëpi ankandësh në Kosovë, çfarë do të nxirrni në shitje VIP-t tan? Dhimën shumë, se janë si fëmijët tu pikturat. Cilët janë trashëgimtarë të tjerë të muzikës nga familja Ramosaj? Këto dhe shumë çka tjetër, këtë të shtunë në ora 19:00, prive, emision me Liberta Spahiun.